Fituesi e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Gjesti ka bërë daljen e tij të radhës. Pasi fitoi çmimin e madh, ai ndau 2 selfie ku krahas pozave vëmendja ishte diku tjetër. Ai gjendet në makinë luksoze të tipit Lamborghini, ku Gjesti duket shumë i lumtur, por përveç makinës, na bie në sy dhe ora e tij, që është shumë e shtrenjtë. Kujtojmë se pas fitores së madhe të një çmimi për 100.000 eurosh, ai ka arritur të bëjë për vete mira ndjekës, duke qenë tetë i kërkuar nga publiku, dhe sidomos tani që po vjen vera, koncertet do të jenë on top për të. Nga ana tjetër, në festën organizuar nga televizioni pas përfundimit të spektaklit, Gjesti u pa shumë e afërt me Edi Takon, duke dëshmuar kështu se lidhja e tyre do të vazhdojë edhe jashtë shtëpisë së famshme. Siç e thamë dhe më lart, Gjesti ka grumbulluar mira fanca, por kur flasim për kreativitetin e popullit ton, duhet pranuar se është në një nivel tjetër. Së fundmi, fenomeni Gjesti gjeti vend edhe në një ëmbëlsirë. Nuk mungon fotografia e tij, por edhe thënia u kryq çdo sen. Nga këto veprime të fancave, forcohet edhe më shumë ideja që Gjesti është fenomeni i momentit.